Të nderuar miq, vëllezër motra, selam aleikum dhe mirë se shihemi. Përshëndetemi përsëri përmes emisionit Besimi dhe jeta, ku fokusi i kësaj radhe do të jetë efekti i besimit në reformat dhe në zhvillimet shoqërore. Çfarë efekti ka besimi, edhe pse ai shqipëritimi i brendshëm mirë po reflektohet dhe kristalizohet në zhvillime të mëdha individuale dhe shoqërore. Dhe për të përfituar prej kësaj teme, edhe sot kemi profesorin e nderuar Hoxhën Sabaudin Jashari. Selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam wa rahmatullah, mirë se vini. Profesor, kur flasim për zhvillimin e shoqërive, së pari zhvillimi i tyre është zhvillim vlerash, zhvillim vetëdije shpirtërore, apo është një zhvillim, po themi, material. Pra, shoqëritë u zhvilluan atëherë kur shpikën apo njohën rrotën, kompjuterin, apo atëherë kur njohën vlerat e vërteta dhe virtytet e larta. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Filloj me emrin e Allahut, mëshirës më shpërplotit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në ditën e gjykimit. Njeriu si qenie është në natyrë gjithmonë reformuese. Vetë reformuese dhe reformuese edhe për të tjerët. Le të themi aspekti parimor, por edhe historia, por edhe në aktualitet. Aktualiteti tregon që patjetër në, le të themi, në themel të motivimit të reformave kanë qenë idet, kanë qenë vlerat, kanë qenë parimet. Edhe nëse reforma ka qenë diçka materiale, për shembull reforma materiale që bën shoqërinë tonë kudo gjithmonë motivohen me çfarë? Me qenien e popullit, që populli jon të zë vendin e duhur, që populli jon të ketë rolin që i takon etj. Këtë autoritet në rajon. Këtë autoritet në rajon, që kjo është për të ardhmen e fëmijëve tanë, etj. Për sigurinë tonë, për komunitetin. Pra gjithmonë bëhet në bazë të vlerës, më thënë. Prandaj më fjalë kjo është çështje për mendimin tim a priori, dhe kushdo që kërkon me fjalë të bëjë reforma në shoqëri, apo kushdo që ka dashur të bëjë reforma në shoqëri, patjetër është dashur me fjalë që ta motivojë, më thënë, përpjekjen e tij me aspekt parimor dhe vleror. Po shikosh edhe revolucionet e mëdha ose transformimet e mëdha dhe përmbysjet e mëdha që kanë ndodhur në sistemet politike apo sistemet shoqërore, gjithmonë kanë qenë motivuara me aspektin parimor dhe vleror. Gjithmonë kanë qenë me të motivuar me aspektin parimor dhe vleror. Për shembull në emër të drejtave të njerëzit, në emër të familjes, në emër të lirisë së njerëzit, në emër të respektit të dinjitetit të tij etj. Dhe këto janë vlera madhore humane. Po të vim ne tek reformimi islam ose tek reforma islame, veç le të themi aspektit parimor dhe vleror, ishte një reformë, le të themi, që buronte motivi i kësaj reforme buronte nga Zoti, nga Allahu i Madhnueshëm. Pra me fjalë ishte një reformë që le të themi energjinë e vet, motivimin e vet, stimulimin e vet, indicin e vet, rrezatimin e vet, ndriçimin e vet, si më thanë merrte nga Allahu i Madhnueshëm. Pra nuk ishin vlera të pjesshme, po themi që individ caktuar në një mënyrë reformuan diçka duke munduar, po bëhet fjalë për vlera të plota tashmë, të cilat burojnë prej Zotit të gjithësisë. Dhe kjo është e veçanta, për arsye se nëse do të shikojmë në reforma, le të themi, jo fetare, jo besimore, në momentin me fjalë që realizohet, le të themi, një reformë e caktuar në një fushë të caktuar, le të themi, në shumë raste aty mbetet. Dhe kemi thënë disa herë që natyra e kësaj bote është edhe monotonia. Kurse në reformat me karakter besimor, le të themi, ka qenë një valë e gjatë të shtrirë në kohë reformash, për arsye se edhe kapsulat e, le të themi, e energjisë që kanë shty këtë lloj, le të themi, anije reformuese kanë qenë me fjalë të motivuara ose më drejt të mbushura dhe të furnizuara nga fuqia hyjnore. Dhe unë desha të përmend një detaj që për mua është etik. Në përgjithësi në histori, reformat, veçanërisht reformat rrënjësore, shoqërore dhe politike, janë shoqëruar edhe me shumë, le të themi, pasoja dhe derivate të dhimbshme. Ka pas kosto për të arritur disa standarde. Absolutisht, kosto me fjalë jashtëzakonshme në jetët njerëzore, në gjakun e tyre, janë shkatruar familje, janë shkatruar shoqëri, janë përmbysur me fjalë klasa etj. Ose që për një pjesë ka qenë parim që qëllimi e justifikon mjetin, pra rëndësishme që të arrijmë në disa standarde pavarësisht. Kjo është një nga pasojat me fjalë, sepse si më thënë,
është synuar që të realizohet me fjalë synimi ose qëllimi me gjitha format, pa marrë parasysh se cënon jetën e tjetrit, gjakun e tij, personalitetin e tij, siç ndodhet për shembull revolucioni i kuq në Rusi me fjalë. U shkatrun njerëz, u shkatrun me fjalë klasa, u shkatrun, për shembull ne e dim shumë mirë me fjalë që komunizmi ka pas në bazë të reformave të tij, ka pas luftën e klasave dhe denigrimin me fjalë njerëz, denigrimin njerëzve të qenëm, siç në aspektin pasuror, në aspektin intelektual, edhe në aspektin shoqëror, edhe në aspektin familjar, shumë familje u shkatruan. Me të padrejtë. Më shumë pasojë, më shumë viktime pati nga ky sistem sesa nga lufta nazifashiste. Nga lufta nazifashiste, si më thënë. Për shembull, po të marrim në sistemin nazist. Luftë me fjalë, ai kërkonte të sundoj botën në emër të arianizmit, si më thënë, në emër të racës pastër etj me radhë, duke shfrytzuar edhe teorinë e Darwinit dhe shkatroi, si më thënë, me miliona njerëz. Kurse reforma besimore islame është një reformë që shkon në le themi është i mishëruar qëllimi që duhet realizohet me mjetin. Do me thënë gjatë gjithë kohës shkon me fjalë le themi në mënyrë standarde, të pacënuar dhe në asnjë moment me fjalë historisë vet nuk është parë me fjalë që qëllimi të justifikoj mjetin. Pra me fjalë është liruar një popull i caktuar, po jo në kurizëm me fjalë të shkatrimit të jetës tyre. Prandaj si thonë edhe orientalistë të ndryshëm se nuk ka parë bota çlirimtar ose e përmend termin pushtues, le ta pranojmë termin pushtues, nuk ka parë bota pushtues më të mëshirshëm se sa arabët. Dhe këtu kishte fjalën për muslimanët, sepse muslimanët kudo që u futën për të përhap mëshirë. Sa kaq më fjalë duke qenë ky synimi, po duke qenë synim hynor, dhe këtu vim ke detaj rëndësishëm, kjo i dha një lloj garancie. Kujt? I dha garanci reformës, po i dha garanci edhe le themi përpjekjeve ruajtjes së përpjekjeve për reforma nga pasojat e rënda që ne i përmendim pak më sipër. Pra, synohet është reformë, po jo në kurizëm e fjalë jetës njerëzve, dinjitetit të tyre, të familjes tyre, të personalitetit, pasurive të tyre të tjera. Prandaj edhe pejgamberi alayhis salam kur i nisur shtrit e vetë thotë kujdes, mos synoni vreshtat e tjerëve, mbjellat e tyre, mos synoni jetët e njerëzve pa drejt. Do të gjeni disa njerëz që le themi e kanë përkushtuar veten e tyre ose janë përkushtuar ndaj adhurimit në sinagoga, në kisha, në manastire. Ata mos i synoni, plesh, gratë, fëmijët mos i synoni përderisa nuk kanë mbajt armë, si më thënë. Etj më radhë. Dhe atë ballafaqimin tuaj e keni vetëm ushtarët që u ndalojnë rrugën tuaj. Pra ishte le themi një përpjekje reformuese e mishëruar me vlera. Pra edhe ajo që synohej ishte vlerë, po edhe rruga dhe mekanizmi që përdorej ishte i mishëruar me këto vlera që bishin përputhet plot me vetë synimin. Prandaj që një reformë humane, hynore, dhe njëkohësisht humane që nuk e kishte pa dhe deri sot nuk e ka pa ndonjëherë historia. Dhe ka shumë shpresë me fjalë njerëzia ta shikoj prap me lejan Allahut të mënduar se burimet e kësaj energjie që shtyn për këtë reforme janë akoma dhe kemi mira dhe me miliona njerëz që e mbajnë këtë lloj shqetësimi. Dhe me të vërtetë shpëtimi i botës nuk është përveç se kjo lloj reforme me veçanërisht aktualiteti e tregon. Për ta përmbyll, kjo ishte si më thënë tipari kryesor i përpjekjeve le themi islame për reforma. E para me fjalë ishte urdhër hynor dhe jo me karakter historik dhe nuk ishte me fjalë një përpjekje për reformë si pasojë e trysnive të aktualitetit dhe të kushteve. Jemi në fukarallëk, hajde o burra ta përmirësojmë gjendjen. Jemi të robruar, hajde o burra ta shlirojmë veten. Jemi me fjalë të zaptuar, hajde o burra mregull. Të gjitha këto kundër reagim i situatës. Nuk ishte me fjalë si pasojë kundër reagimit. Le të themi urdhri për këtë lloj reforme ishte urdhër hynor. Ma uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Unë nuk dua gjë tjetër përveç se të rregulloj në tokë me lejen e Allahut të mëndueshëm dhe unë me suksesi im është në dorën e Zotit. Njeriu që kur erdhi më këmbë si i Zotit tokë, që kur erdhi rregullator, që kur erdhi me fjalë, erdhi si më thënë për ta ndërtuar jetën faqedet përputhje me udhëzimet hynore. Dhe vazhdimisht ky lloj, le të themi ky lloj kundërshtrimi për këtë lloj reforme është mbajtur në mendjet e njerëzve që në kohën e Ademit alayhis salam deri në ditët tona. Edhe erdhi pejgamberi alayhis salam si imam i gjithë reformatorëve, erdhi edhe një për ta ripërtri konceptin e reformës. Ku fillon, si vazhdon, edhe ku mbaron, prandaj me fjalë u bën ato reforma kaq të mëdha në një kohë shumë të shkurtër dhe që zgjatën me fjalë për 13-14 shekuj. Dhe ja pa hajrin aty në reforma si muslimanët, edhe jo muslimanët, edhe ata që ishin brenda shtetit islam, edhe ata me fjalë që nuk ishin jashtë shtetit islam. Si në aspektin shkencor, edhe në aspektin intelektual, edhe në aspektin moral, shpirtëror, edhe në aspektin moral, edhe në aspektin social ekonomik, edhe në aspektin politik, edhe në aspektin global. Të tilla janë ato vlera që janë shumë dimensionale, nuk janë universale. Nuk janë të njëkashme, domethënë që zhvillohet ekonomikisht, po rrënohet familja dhe disa aspekte të tjera. Ndërkohë profesor, njerëzit, po edhe popujt kanë karakteristikat e veta.
Gjithë këto vlera, gjithë këto synime duan një lloj optimizmi dhe një lloj energjie. Ndërkohë e shpesh dëgjojmë shprehjen e përdorim ndoshta edhe me njëri tjetrin që nuk bëhet ky person, nuk pritet diçka prej këtij personi ose këtij populli. Realisht, a është potencialisht i ndryshueshëm individi apo ai shpesh ka të, po themi, karakterin e tij, personalitetin e tij dhe nuk mund ndryshojë tërësisht. Po kështu e njëjta gjë edhe për popujt. Pra mund të kemi shpresë se bën një kohë relativisht, nuk po them sot për nesër, po të shkurtër, a mund të ndryshojmë popujt, a mund të keni vetëdije të tillë? Të gjithë reformatorët bien dakord që njeriu është i ndryshueshëm dhe gjithë reformatorët bien dakord që është shumë e vështirë me ndryshuar njeriu. Po jo e pamundur. Pra potencialisht është i ndryshueshëm, kurse i mungon diçka që shumë e vështirë. Dhe ajo që tregon për vështirësinë reale të ndryshimit të njeriu dhe të popujve, por që tregon njëkohësisht që potencialisht njeriu si individ dhe si popull është i ndryshueshëm dhe i reformueshëm, është fakti me fjalë i urdhrit hyjnor. In uridu illa al-islaha mastatat. Unë nuk dua gjë tjetër për të vështirë çfarë? Rregullim tokë. Dhe po shikoj gjithë profetët me fjalë nga le të themi Ademi alayhis salam deri te profeti Muhammed alayhis salam kanë ardhur me misionin e reformimit të faqet dheut. Ose kanë gjetë një popull që ka pas denigrime në aspektin moral, e kanë orientuar reformimin e tyre në aspektin moral. Ose ke pas popull që kanë pas denigrimin në aspektin ekonomik, e kanë orientuar atë reformimin e tyre në aspektin ekonomik. Ose ke pas popull që kanë pas denigrimin në aspektin social dhe politik, e kanë orientuar reformën e tyre në këtë aspekt. Ose ke pas popull që kanë qenë të zaptuar dhe të robëruar, si populli i Dhul-Qarnenit me fjalë me Xhuxh Maxhuxhut, apo si populli i Benu Israilit me Musain alayhis salam dhe orientuar reformimin e tyre këtu. Dhe siç tham pak më sipër, të gjithë profetët atë përpjekjen e tyre reformuese kanë pas të pjesshme, përveç profetit Muhammed alayhis salam, reformën e ka pas universale, sepse jemi popull që jemi nxjerr për qenë model për gjithë njerëzimin. Ama të gjithë profetët kanë pasur të përbashkët që burimin e reformës tyre si në aspektin e urdhrit, po edhe në aspektin e udhëzimit dhe ndriçimit të rrugës së reformimit e kanë pasur nga Zoti i gjithësisë. Dhe fakti që ky është një urdhër hyjnor, dhe urdhri për reforma është hyjnor, bërë nga Allahu mëndueshëm, tregon me fjalë se sa i rëndësishëm është reformimi dhe se sa forcë kërkon me fjalë reformimin në faqet dheut. Prandaj, reformimi të popujve nuk i kanë rezistuar si në aspektin e përpjekjes me nxjerr me sukses, po edhe në aspektin e ruajtjes së fisnikrisë së mënyrës së reformimit, se ke pasur që kanë bërë reforma, por kanë shkatruar dynjan. A nëse duam reforma rrënjësore dhe reforma fisnike, që janë edhe rruga dhe mekanizmi që përdoret për të reformuar, është prapë në interes të njeriu dhe nuk ka pasojë më të mëdha se sa vetë reforma, nuk ka tjetër përveç se rruga hyjnore. Prandaj Allahu mëndueshëm e ka marrë në mënyrë të drejtë për drejtë vetë mbi veten e vet, si më thon, urdhrin për reformë, urdhri për reformë buron nga ai. Bukur nuk ka kalan vetë njerëzve ta sintetizojnë me fjalë idenë se si reformohet, po njëkohësisht, si më thënë, edhe udhëzimin e rrugës për robët e tij reformues e ka marrë vetë mbi sube, e ka marrë vetë përsipër. Prandaj me fjalë Kurani nga fillimi deri në fund me fjalë është urdhër për reformë, por njëkohësisht përmban dhe mishiron brenda tij me fjalë edhe metodologjinë e reformimit, si në aspektin intelektual dhe në aspektin shpirtëror, në aspektin moral dhe gjithë sferat e jetës ekonomik, politike të tjera me radhë. Prandaj me fjalë nuk i kanë rezistuar përpjekjet e reformave vetëm ata që kanë qenë lidhur me Allahun e Madhnueshëm, me Zotin e gjithësisë. Sepse rruga e reformave ka vështirësi të mëdha, ka sprova të mëdha, se kërkon të ndryshosh sisteme, kërkon të ndryshosh me fjalë antivlerat i kthesh në vlera, bukur negativitet i kthesh pozitivitete. Si më thanë, në shumë raste do gjithë shoqëri që sistemi vleror i tyre është i përmbysur si piramida, edhe është shumë i brisht, ti kërkon ta kthesh edhe një në bazë, mirë po kjo vetë ka si më thanë sfida shumë të mëdha. Çfarë i than pejgamberit alayhis salam, që në momentin e parë kur i tha Allahu mëndueshëm anzir ashiratak al-aqrabin, dhe paralemroi të afërmit tuaj më të afërm, dolin kodrën Safa dhe tha o njerëz, unë jam profeti i Zotit dhe jam dërguar afër Kiametit me fjalë si punë këtyre dy gishtave. I pari që e mohoi dhe e shau pejgamberin, kush ishte? Ebu Lehebi, xhaxhaiti. Përfituron tash gjendën shpirtërore të pejgamberit alayhis salam. Apo përfituron gjendën shpirtërore të pejgamberit ku shkon në Taif, që raftën e fynë, e gjuajtën me gure, gjakosën e deri më radh. Përfituron me fjalë gjendën e pejgamberit alayhis salam në 3 vjet embargo që ja bën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në luginën e Beni Hashim. 3 vjet, saqë arritën sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të hanë edhe lëkurat e thata të deveve që kishin ngordh. Thot njëri prej sahabëve, dola me fjalë për të kryer nevojat për ato fiziologjike dhe dëgjova me fjalë një kërcitje. Bukur një objekt që kërciti.
E mora, e pash me fjalë nesër mëngjes, ishte një lëkurë e thatë. E deve, e mora, thot, e poqa, e shkërmoqe, e futa në ujë dhe e hëngra. Deri këtu arriti puna. Bukur, mi po lind pyetja, nga ku buron kjo forcë, rezistence për ta bërë reformën? Aty është burimi i forcës. Prandaj nuk i kanë rezistuar me fjalë reformave, si në aspektin e motivimit për të dalë në qosh, po edhe në aspektin e ruajtjes së vlerave të metodologjisë reformuese, edhe gjatë reformit, përveç sa ata që kanë pas frikë Allahun e mëndshëm, Zotin gjithësisë. Prandaj mi fej thot Allahu mëndshëm pejgamberit në betejën e Uhudit. Në betejën e Uhudit pejgamberi sa i vran Xhaxhain, madje ja masakruan Xhaxhain e tij, që ishte një nga njerëzit më të dashur. Hamza radhiyallahu anhu dhe i vran 74 sahabe, nga shokët e tij më të mirë dhe më të dashur, si më thënë, dhe më aktivët. I prodhimeve më të mëdha. Tha pejgamberi çfarë? Vetëm për Hamzain do të vrash 70. Me një herë zbritja ajeti kuranor, "Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih." Dhe nëse kërkoni të ndëshkoni, s'keni drejt me ndëshku përveç sa aq sa jeni dëmtuar. Por se nëse do të falni, kjo është më afër Zotit për ata që duan më afër me Zotin. Shikon? Ja kjo është reforma. Pa nuk është reformë mlefi. Nuk është një reformë urrëtie. Nuk është entuziazmi momental. Nuk është entuziazmi. A është një rrugë që dihet se ku fillon, dihet si vazhdon dhe ku mbaron. Pejgamberi alayhis salam u fut Mekë. U fut Mekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mi po, ligji i luftës asaj kohe çfarë thoshte? Kur me i fat dikush futet në një vend, burrat i vret. Gratë edhe fëmijët i skllavron. Gjithë pasuritë i konfiskon dhe vendin me i fjalë e zapton. Ky ishte ligji i luftës. Kështu funksiononte, kështu funksiononte. Mregull. Dhe as kërkuesh me i fjalë prej të tjerëve, prej fisëve arabe, edhe prej persëve, prej bizantëve, nuk do ta shate Muhamedit alayhis salam. Se kështu funksionon lufta, edhe bizantët këtë bënin, edhe persët kudo që hynin me i fjalë kështu bënin. Dhe kështu do të pësonin edhe mësimar nëse do thyeshin. Nëse do thyeshin. Mregull, dhe me këtë njëjtë kishin ardhur politeistët e Mekës, edhe në Bedër, edhe në Uhud, edhe në Hendek. Dhe Hendek me i fjalë 1500 veta këtu në këtë krah nga muslimanët, 10000 veta andej ata kishin ardhur për ta shkul me i fjalë nga rrënjët, si më thon Islami dhe muslimanët. Megjithatë u fut pejgamberi alayhis salam. Dhe që kur u fut, dhe këtu me i fjalë është mirë që ne si musliman, veçanërisht ke çlirimi i Mekës, duhet me lexu me pikë dhe me presje. Mënyra se si është fut pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. U fut pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Mekë triumfator, me kokën ul, modesti karshi Zotit dhe modesti edhe karshi njerëzve. Dhe fund ndryshe nga shpritje normalisht për njerëzit komplet. Tash edhe entuziazmi, triumfi, entuziazmi, arroganca, menemalsia, kryenësia, krenaria, hakmarrje për gjithë kohën. Hakmarrje kushdo që ditë përpara, për shembull, komandanti urdhëron ushtarët, binu. Çdo që gjeni përpara, me fat vetëm goditni, masakroni, vrisni. A nuk u futën kryqëtorët në Kuc në fillimin e shekullit 11 dhe masakruan 70.000 veta dhe arriti gjaku deri në bark? Po si u fut Sabaudin Jashari pastaj? U fut totalisht ndryshe. Po kështu nuk jam si puna juaj. Apo Umar Mkhtari. Si silleshin italianët me libianët dhe si sillej Umar Mkhtari me italianët. Dhe kur njëri nga ushtarët e vet i tha me fjalë pa ata na vrasin ne. Thanë nuk kemi si puna aty ne. Ata vrasin me fjalë ushtarët tanë ose muslimanët kur i kapin rob, ne nuk vrasim rob. Se ne jemi muslimanë, kjo është porosia e pejgamberit alayhis salam. Islami është moral dhe mëshirë edhe në luftë. Atë të plagosurin që e keni kap rob mos e masakroni. Ai që kthejnë shpinën dhe dërzeton dhe hikën për armiqje mos i shkoni mbrapa me vra. Po ktheu shpinën, ai është i falem, ka hikë, është i dorzuar. Dhe nuk i shkon muslimanit ta godasit me shpinë, nuk i shkon. Robin po e more, respektoje, mëshiroje. Ai është rob vërtet, po është njeri. Edhe është porosia e pejgamberit alayhis salam. Tjetrin robin me i fjalë respektohet si rob i Zotit, është rob vërtet. Dhe gjysma e lirisë time me i fjalë, gjysma e personalitetit tim njerëzor, si më thon, bukur është e kancelluar si më, ose anulluar, megjithatë është rob. Është njeri me i fjalë duhet me respektu. U fut pejgamberin Mekë. Si u fut me kokën ul. Në fund, ata e dishin Mekë si se cili ishte fundi teorikisht. Çfarë do bësh me ne? A pejgamberi sa më tha, çfarë mendoni se do bëj me ju? I thanë ti vllai i ndershëm, vlla fisnik edhe të biri një vllai fisnik. Tha shkoni se jeni të lirë. Ikni. I la pejgamberi sa sinë. Përfituroni jehonën që bënin atë kohë, si më thënë ndër arabët apo tek persët tek bizantë. Dhe u kuptu, aty u kuptu se në tokë kishte dalë tashmë realisht një reformator i ri. Që e di ku e fillon reformën, sanafilla e reformës është hynore dhe fisnike humane, vazhdimi është hynore, fisnike dhe humane, dhe kurorëzimi është hynore dhe fisnike dhe humane. Dhe sa herë kur është provoku me dalë me fjalë nga rruga e moralshme e reformave, asnjëherë nuk ka pranuar.
Edhe atëherë kur ja ka ushqy vetes diçka të tillë, menjëherë ka ndërhyj Allahu mëndush dhe i ka thënë ti je reformator në emër të Zotit. Dhe nuk lejohet me i fjalë bësh me i fjalë, si më thënë që për ty qëllimi të justifikojë mjetin. A janë të mundshme reformat? Absolutisht janë të mundshme reformat. Pra mund të presim, po themi, ndryshime reale prej individit konkret të këtij brezi dhe kësaj shoqërie, sepse shpesh njerëzit mendojnë që këto janë hapat parë të ndryshimit të madh, i cili ndoshta brezat më vonë ndryshojnë. Dy parime duhet kemi parasysh. Parimi i parë, thot pejgamberi sa Allahu mëndush dërgon në krye të çdo 100 vjetë një person që u arri për 3 njerëzve fenë e tyre. Domethënë i kthejmë prapë mburim, prapë bën reformë. Dhe e dyta, historia na tregon, veçanërisht historitë kuranore, që në çdo 40 vjet ndodhin ndryshime të mëdha. Pozitive ose negative, çdo 40 vjet. Sepse ndrojnë brezat. Dhe çdo brez, si më thënë, ka tendenca, le të themi edhe sipas psikologjisë popujve. Çdo brez ka tendenca me fjalë reformuese. Vjen me ide të reja, vjen me psikologji të re, i rritur në kushte të reja, padyshim me fjalë. Kjo është edhe ligj natyror. Patjetër që ndodhin reforma. Problemi është se si ndodhin këto reforma, si orientohen. A janë, si më thënë, reforma humane, madhështore, rrënjësore, apo janë reforma të pjesme me fjalë materiale. Po padyshim që ka ndodhur reforma. Plus kësaj, në historia na tregon, veçanërisht historia islame, që me fjalë, le të themi, nuk është tipar i muslimanit reformues pesimizmi. Nuk është për imanit thush me fjalë që ti nuk bëhesh dhe ky vend nuk bëhet. Nuk ka reformim real kështu sepse kjo bie ndesh me imanin, si mund të thosh ti që nuk bëhemi, ndërkohë që Allahu mëndueshëm thot me fjalë unë kam premtuar vetëm ndihmën time dhe për krahjen time. Bukur. E dyta, si mund të thosh ti nuk bëhemi, ndërkohë që vetë pejgamberi alayhi salam ka ardhur si model për të na thënë, aktualiteti ku unë dërgova është aktualiteti më i vështirë në faqe të dhëut. Ka qenë aktualiteti më i vështirë. E dyta na thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo e treta, unë si reformues faqe të dhëut nuk e bëra reformimin me dorë hynore. Udhëzimi ishte hynor. Urdhri ishte hynor. Mësimit ishin hynore, reforma ishte njerëzore. Krejt realizimi i saj shkaqet ishin. Pejgamberi e bëni reformën me sahabët e tij, me shokët e tij. Doni thoni po ndërhyn me lajket në Bedër e në Uhud, po edhe për ne mund ndërhyn me lajket. Se Allahu mëndueshëm e ndihmon robën e tij me forma që di vet. Me lajket tona mund na ndihmojnë edhe gjatë kohës që ne falim namaz ose gjatë kohës që përballemi me vështirësi. Po Zoti e din, ama ti përpjekja jote zanafilla përpjekja është e jotja. Dhe vazhdimi është e jotja. Ligji shkak pasojë ka funksionuar dhe funksionoj gjithmonë. E si mund të themi ne me fjalë që nuk bëhet reformë, ndërkohë që ne vetëm në historinë islame kemi ulje ngritje madhështore, ëh? Dhe ka pas njerëz për shembull, pasi u pushtu Kuci nga krishterët, në një shekull. Ka pas për atyre siç është sot mentaliteti, por nuk është shqyrëzot, nuk është sundimtar me 100% në aktualitet, ka pas ne nuk shlirohemi në herë, kot është përpjekje. Dhe sa herë kur ka pas përpjekje për rikthim edhe një herë, u kanë thënë njerëzve, mos mundoni. Mos mundoni, si ja vlen. Ata janë më të fortë se ne, ata janë kështu aty. Ose mos u mundos se korrupsioni ka hidhur në palë sot tjetri. Mos u mundos se këtu është prish gjithçka, këtu nuk funksionon asgjë. Kjo është arsye shpesh njerëzit emigrojnë në Gjermani veçanërisht në Perëndim, se thotë nuk, domethënë edhe nëse do kemi një vetdije për ndryshuar diçka, kjo nuk mund të bëhet tani. Ky brez nuk bëhet. Kjo shoqëri ndoshta do breza që të vi. E kush shpëton nga kjo lloj ndjenje? Ata persona që duan me bërë reforma dhe realizojnë 4 cilësi tek vetja. E para gjë lidhja me Zotin, lidhje të forta me Allahun e Madhështor, se kërkon forcë. E dyta gjë njohja e modelit pejgamberit alayhis salam si reformator. E treta gjë me fjalë është metodologjia. Pra e para gjë lidhje me Zotin, e dyta gjë është modeli, është shumë e rëndësishme modeli. Dhe veç modelit pejgamberit duhet me ushqy veten, me pajisë veten, si më thënë, vazhdimisht me modele të reja që kanë ndodhur në historinë e vjetër dhe të re. Bukur, dhe veçanërisht ato modele që kanë bërë reforma në momentet kritike të njerëzisë. Reforma të mëdha. Kanë bërë. Këto modele duhen studiu. Çdo reformator pas profetit sallallahu alajhi wasallam është në një farë mënyrë nxënësi i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Edhe është çuditshëm musliman dhe jo musliman. Të gjithë e kanë marrë si model, gjithë pa përjashtim. Dhe a disin çfarë aspekti kanë marrë si model? Veç aspektit vleror, moral, në aspektin e motivimit. Ka bë, se ka qenë aktualitet shumë i vështirë. Dhe po të shikosh me edhe jo musliman që kanë studiuar jetën e pejgamberit alayhis salam, edhe ata që e kanë pasur si gjeni dhe jo si profet, këtu janë përqendruar, ka thënë na gjendi ku ka qenë bota në atë kohë, ai realisht ka qenë gjeni shumë i madh që ka arritur të bëjë këtë reformë. Këtu e kanë marrë si model, domethënë. E katërta është njohja mirë e metodologjisë dhe ligjeve që e ngërthejnë dhe miqërojnë me këtë metodologji. Një nga ligjet madhore të reformimit kush është? Është koha, është pjesë e zgjidhjes. Si koha, shtrihen kohë. Aktualiteti sa më i vështirë është, aq më shumë kohë don. Dhe këtu me i fjalë një nga cilësitë kryesore dhe tipat kryesore të reformës kush është? Durimi.
Gjëra din kohë. Kur e ndali me i fjalë pejgamberit sa se mbi xhozin dhe alkoolin? Ligjërisht fjalë. Apo me i fjalë kamatën. Kur e ndali? E ndali me i fjalë pikërisht në vitin e fundit jetës vet, në vitin e haxhit. Ligjërisht kamata është ndal vitin e fundit jetës pejgamberit. Çfarë tha pejgamberi? Kamata është haram dhe kamata e parë që e bëj të jashtëligjshme është kamata e Abasit radhiyallahu anhu. Ty ka dhënë shembullin e familjes së personale. Mirë, do të tërhiqem tek fakti që le të themi kamata ishte përmend në Kur'an, ishte përmend disa herë. Megjithatë ligjërisht pejgamberi kur e ndali në vitin e fundit 23 vjet apo 22 vjet le të themi. 22 vjet. Bukur, ama gjatë reformës, shikoni tash edhe këtu është një nga detajet. Dhe kjo është një nga ligjet madhore të reformimit. Kush është krijimi i alternativave, krijimi i modeleve. Që do të thotë, sa më shumë ti punon për ta furnizuar shoqërinë me modele të mira që i kanë këto karakteristika që thon pak më sipër, njerëz besimtar që kanë lidhje të forta me Zotin, që reflektojnë nëpërmjet adhurimit tyre korrekt me fenë e Allahut mëndueshëm, njerëz të moralshëm, njerëz që i besojnë misionit të tyre në shoqëri, njerëz me fjalë që i durojnë me fjalë misionit të tyre reformator, edhe njerëz që le të themi udhëm zemra për vatanin e vet dhe për shoqërinë e vet më shumë se sa për interesin e vet personal, dhe njerëz me fjalë që s'din të bëjnë kompromise me vlerat e veta, dhe njerëz që e shohin veten e tyre pejgamber brenda shoqërisë në aspektin e misionarizmit të tyre me fjalë misionit të tyre reformues. Sa më shumë ta furnizosh shoqërinë me këta individ, aq më shumë me i fjalë shoqërisë si çelën syt dhe aq më shumë i shtohet besimi që shumë shpejt do të bëhet. Është e mundshme sepse i shohin jetën e përditshme, rezultatet. Dhe e fundit fare, si më thënë, pas durimit është, si më thënë, pasja parasysh gjatë gjithë kohës që metodologjia apo rruga që ne ndjekim për të bërë reformat s'duhet të le të themi devijojë qoftë një moment vetëm nga vlerat hynore, morale dhe humane. Ajo reformë që fillon me Zotin, vazhdon me Zotin, me hatrin e Zotit dhe përfundon me hatrin e Zotit, ajo është reformë. Ama ajo reformë që me fjalë justifikohet me Zotin, por që vazhdohet me fjalë duke bërë kompromise të shumtuara gjatë rrugës, prap me i fjalë duke e mbuluar dhe duke e kamufluar me hatrin e Zotit, ajo është demagogji dhe asnjëherë nuk del me sukses dhe herët apo vonë me i fjalë asaj ka për t'u çerë maska. Prandaj muslimanët me i fjalë nuk duhet korruptojnë, si më thënë, çështjen e përpjekjeve të tyre për reformë. Edhe pse ndoshta korruptimi ndoshta mbetet vetëm mënyrë që njerëzit përdorin në shoqëri, muslimanët njerëzit përdorin në shoqëri, muslimani asnjëherë nuk beson me i fjalë se mënyra e vetme në shoqëri është korrupsioni. Sepse besimtari një nga besimet aspektet kryesore ku e reflekton besimin e tij është se e mira në shoqëri nuk vdes asnjëherë. Asnjëherë. Që hallalli në shoqëri vazhdimisht është prezent. Madje vazhdimisht është dominant, por njerëzit nuk dinë ta kërkojnë. Edhe këtu e gjen forcën ku tek Zoti i gjithësisë. Pse falim namaz në asë? Për çfarë? 5 herë ditë, pse falim? Pse zgjohemi mëngjes herët me ndërkohë që njerëzit flinë ti fal namaz? Por ti thon vetes që megjithatë ka një Zot, sa e vështirë, sado që e vështirë që shoqëria, fuqinë e Allahut mëndueshëm nuk e kufizon gjë. Innama amruhu idha arada shay'an yaqulu kun fayakun. Çështja e Zotit kur do më e bë diçka e thot bëhet dhe bëhet. Toka, karshi qielli i dynjas është sa një unas. Toka, sa një unas. Qielli i dynjas, karshi qielli i dytë sa një unas e hedh me shkëtir. Bukur, përfituron fuqinë e Allahut mëndueshëm. Pa ka vështirësi në faqet dheut që mund të përballet me fuqinë e Zotit. Prandaj besimtari reformën e nis me Zotin në aspektin e konceptimit edhe në aspektin e energjisë, e vazhdon me Zotin dhe e bitis me Zotin. Prandaj përballë këtyre lloj reformatorë nuk ka pas vështirësi që kanë ndet, që ka qëndruar asnjëherë. Prandaj pejgamberi sa kur u kthyn nga Taifi, ishte i dërmuar pejgamberi psikologjikisht dhe fizikisht. Çfarë tha? Allahumma in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. O Allah i mëndueshëm, nëse ti nuk je i zemruar me mua, nuk më intereson asgjë tjetër. E rëndësishme mund të vazhdoj rrugën me ty. Tjerat pastaj me fjalë halali bëj gjitha. Dhe besimtari, një nga tiparat e besimtarit reformues është se nuk ndalet shumë në detaj. Ma bëni kështu, më tha kështu. Asnjëherë besimtari reformues nuk hakmerret për veten e vet. Por edhe kur shejtani e nxit, më njëherë tërhiqet. Gjithë energjia është tek qëllimi. Qëllimi. Pejgamberi çfarë tha? Për Hamzain do vrasni me 70, ndërhyjni Allahu mëndueshëm. Ti reformator në tim, u tërhoq pejgamberi sa sallam dhe reflektoi urdhën hynor, nëse ti do të falesh, kjo është më afër Zotit, kur shkojnë në Mekë, çfarë bëni? Ikni thasë të falem. E falem. Përsa bëjmë shkputje të shkurtër dhe rikthehemi bisedës pas pak. Dora miq, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë. Ndërsa shikues, rikthehemi në studio në këtë pjesë të dytë ku po flasim për reforma dhe besimin. Profesor, a mund të fokusojmë pak te disa shembuj se si besimi
i vërtet i cili zbriti në Mekë, cilin e përshoi profeti alayhis salam, reformoi dhe ndryshoi disa, po themi, siç ishte rasti i Omerit, kur mor vesh se ai është udhëzuar i pjesë, thanë se ndoshta gomari i Omerit udhëzohet më shpejt se ai, duke mos patur shpresë se Omeri ishte një person dhe një karakter i ndryshueshëm, i reformueshëm. Ndërkohë që ai jo vetëm u reformua, po u kthye pastaj edhe në shembull dhe reformator. Pra, si ndryshoi besimi këta njerëz? E para që duhet kuptojmë me fjalë në këtë kontekst ose në kontekstin e kësaj pyetje, le të themi gjenezën e ndryshimit, gjenezën e reformimit. Islami erdhi me Iqra, lexo. Dhe kjo Iqra ne mund dalim me fjalë në gjithçka dhe çdo lloj bisede. Pra, Islami filloi reformën vetëm me dije. Filloi reformën vetëm me njohjen. Burr, sepse denigrimet në shoqëri, veçanërisht denigrimet e rënda, ndodhin për shkak me fjalë të largimit të njerëzisë nga burimi i të vërtetës. Dhe kjo e vërtetë të cilën kishte zbrit Allahu mëndueshëm në Kur'an, e para duhet njihej, dhe e dyta, kishte zbrit si e vërtet për të ndërtuar marrëdhënie të natyrshme, automatike, marrëdhënie të mishëruara mes njeriu dhe kësaj vlere. Dhe kjo nuk mund të ndodhte përveç se në bazë të një njohje nga vetë njeriu ndaj kësaj të vërtetë. Dhe mekanizmi ishte Iqra. Kurani nuk zbriti me beso, po tha lexo. Kjo është e vërteta, nuk tha Kurani besoje, po tha lexoje, kuptoje, falem, dije se nuk ka zot tjetër veç Allah, pastaj kërkoi falje. Dhe me fjalë me këtë urdhër hynor që ishte një urdhër risi tashmë në faqe. Dhe pse risi ishte? Sepse persët u thonin, le të themi, qytetarëve të vet, unë jam zoti juaj më i lartë. Bizanti adhuronte me fjalë perandorin. Arabët me fjalë adhuronin idhujt dhe putat. Pra gjithçka ishte beso, mbylli syt me fjalë në shtroh, beso dhe në shtroh. Kurse Islami jo, erdhi me një, le të themi, me një premis paraprake. Lexo, me të dy premisa. Lexo, kupto, pastaj beso, pastaj në shtroh. Pra qartësoi për qëllimet, për rrugën, për pozicionin. Tashi nëpërmjet kësaj Iqras, lexo, çfarë gjeti njeriu në Kur'an? Dhe kjo është një hyrje shumë e rëndësishme. Këtu du të kap. Gjeti me i fjalë që Zoti i botrave është Allahu mëndshëm. Elhamdulillahi rabbil alamin. Falënderimi takon Allahut Zotit gjithë botrave. Dhe përderisa është krijuesi i vetëm, Zoti i vetëm i bie që është i vetmi me ju nënshtruar. Bukur dhe është i vetmi i cili duhet adhuru, edhe i vetmi i cili me i fjalë nga kuburon e vërteta dhe është e vërtetë e vetme që duhet zbatuar në faqet e dheut dhe që duhet me i fjalë realizuar në jetën e përditshme individuale, shoqërore etj. Më radhë. E dyta gjë, nëpërmjet kësaj lexo, njeriu kuptoi madhështinë e krijimit vet, edhe pozicionin shumë qendror që kishte në këtë gjithësi. Bukur, kuptoi edhe le të themi misionin për cilin kishte ardhur. Kuptoi me i fjalë se ç'është e mira dhe ç'është e keqe, ç'është halal dhe ç'është harami. Islami ka zbritur me tauhid, që është shpirti dhe eliksiri me i fjalë i ekzistencës, po njëkohë si shpjegoi Kurani, edhe shirku si koncept, po edhe damet e mëdha individuale dhe shoqërore, psikologjike dhe materiale që ka shirku. Bukur, e kuptoi me i fjalë njeriu vlerën e vetes si njeri, po kuptoi edhe vlerën e gjakut tjetrit, nderit tjetrit, personalitetit tjetrit. Kuptoi me i fjalë shenjtrinë, me i fjalë e nderit të tij, të familjes së tij, të pasurisë së tij etj. Më radhë. Bukur, dhe që qenia njerëzore me e ngjall një qenie njerëzore se me i dhan jetë, me e shpëtu, sikur ke shpëtu gjithë njerëzimin dhe me ja marr jetën atij sikur ke vrarë gjithë njerëzimin. Kuptoi me i fjalë natyrën e dynjas. Që dynjaja nuk është për tu adhuru, por dynjaja është për ta përdorur në adhurim të dikujt tjetër që është Allahu mëndshëm. Kuptoj me i fjalë që vdekja nuk është fundi i gjithçkaje, përkundazi është fillimi i gjithçkaje, se është fillimi i përjetësisë. Kuptoj nocionin me i fjalë të vlerës dhe antivlerës, të mirës dhe të keqes, dhe kuptoj me i fjalë edhe nocionin e shpërblimit dhe ndëshkimit. Kuptoj edhe nocionin e kënaqësisë të Allahut mëndshëm, që është synimi i synimeve dhe vetëm atij arrihet lumturia me i fjalë absolute, dhe përderisa njeriu nuk ka si synim kënaqësinë e Zotit, sado të ketë në dynjë asnjëherë nuk mund të jetë i lumtur. Këto i kuptoj. Edhe kjo ishte struktura dhe platforma, le të themi konceptuale, që ne si muslimanë duhet të kushtojmë vëmendje shumë veçantë nëse realisht kërkojmë me fat bëjmë reformë shoqëri. Cilat janë koncepte të thjeshta dhe të kapshme nga gjithë secili, që do thotë që gjithë secili është i reformueshëm. Janë koncepte shumë thjeshta, ama shumë jetike dhe shumë rrënjësore. Janë themeli i themeleve të themeleve. I ke këto, e ke realizu Islami. Kjo është reforma. Apo kjo është reforma. Mi po gjithë kjo platformë konceptuale, ideore, hynore, bukur, që ishte me fjalë nga Zoti vite, po njëkohësisht ishte edhe humane në aspektin e mundësisë konceptimit, ishte edhe reale në aspektin e mundësisë zbatimit, ishte edhe universale në aspektin e përfshirjes me fjalë, gjithë fushave tjetës. Këtë kuptuan sahabët e pejgamberit alayhis salam. Pra ne Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu, kur shkoi
Mori rrugën për të vrarë Muhamedit alayhis salam, pejgamberin tonë sallallahu alaihi wasallam. Gjatë rrugës i tha dikush, "Ku po shkon?" Tha, "Po shkoj të vras Muhamedin." Po tha, "Para se të shkosh ke Muhamedi alayhis salam, shko ke motra jote dhe ke dhëndër jote se dhe ata kanë deviju, kanë lyt menç." Unë Khatabi u iritu, u çmendu më i fjalë, kupton? U çmend. Bukur, shkoj ke dera e shtëpisë tyne dhe dëgjoj më i fjalë disa zëra. Dhe kuptoj që ishte një zë i veçantë. Pra ishin disa fjalë me që se kishte dëgjuar ndonjëherë. Trokiti nuk po e hapash e çau derën. Kolos, gjiganti ishte unë Khatabi. S'kishte njëri që qëndronte për vend. Dhe shkoi me i fjalë goditi motrën e tij dhe dhëndrin e burrin e saj, më goditi fort. Derisa e gjakosi. Mriu, pa një fletushk në dorën e motrës tij. Tha, "Ma jep." Jo, tha, "Nuk ta jap, ta ky është Kur'an." Dhe Kur'ani nuk e prek me fata që janë të papastër. Po tha si të papastër. Shko lau tha pastaj. Shkoi u lau ndru, s'u çuditur. Ka një lloj përballje me përballje. Dhe kjo është fryma reformatorit, shikon? Dhe pse motra e dobët, po themi, një femër përballë Omerit, përballë me i fjalë, duke pasur këtë platformë gjigante që thonë pak më sipër, dhe një nga karakteristikat e kësaj platforme kush është? Stabiliteti dhe qëndrueshmëria që i dhuron kujt reformatorit. Kur reformatori e gjen vete përballë këtyre realiteteve të mëdha dhe përballë këtyre vërtetësive dhe të vërtetave të mëdha hynore, i duket vetë jashtëzakonisht i fortë dhe çdo kush që i del përpara me andalu i duket kaq. Duket shumë i fortë. Pra, në një farë mënyrë profesor, çdo i reformuar kthehet në një reformator automatikisht. Absolutisht. Për momentin që i beson dhe i kupton dhe i qartësohesh me këto parime, do reflektosh pastaj absolutisht. Pra ne muslimane që në momentin që vendos kohën sejdë, atij i flitet në Kur'an, fto, transmeto, reformo, rregullo. Bukur? Sepse ky është roli i muslimanit në jetë. Pra ne është paradoks shumë i madh dhe kundërshtim shumë i madhe, pohimi edhe nga muslimanët zbohet ky vend. Ne kur rregullohet ky vend, si ja vlen? Ne jemi për më tepër kur kalojmë edhe në vetë sharje. Dhe kjo është dami më i madh. Jemi popull i poshtë, jemi popull i keq, nuk kemi qenë ndonjëherë, gjithmonë kemi, jo. Kjo bie ndeshme aslan me natyrën, si më thënë, e islamit, si më thënë, dhe me natyrën e sejdës, me frymën e besimit, me ato që kush je ti në faqe dheut. Edhe nëse do gjesh një musliman që thotë ne zbohemi, si jemi, si kemi qenë, do të thotë që nuk ka akoma qartë këtë platformë që ne përmendëm pak më sipër. Pra ne me i fjalë sahabët e pejgamberit në ai brez i lavdishëm, në më pak se 30-40 vjet, si më thon, sundon botën. Persinë dhe Bizantin që shikoten ai. Pse? Sepse me i fjalë implementuan tek qenia e tyre me i fjalë në aspektin intelektual dhe shpirtëror dhe moral këtë platformë hynore, humane dhe reale në ekzistencën e tyre. Ose më drejtë zbulun edhe njerëz, ajo është natyrshme. Edhe me i fjalë e pan veten shumë të fuqishëm dhe s'kishte fuqi që qëndronte përballë tyre. Dhe sa herë kur binin përsëri ngriheshin prapë, sepse kjo platformë që kishin këtu brenda nuk i lente asnjëherë me fjalë të tërhiqen nga misioni i tyre. Pra kishin marrë identitet të ri ata. Umar Khatabi shkoi u lau ndru e mori fletushkën. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Çfarë lexoj aty? Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut më shumë të shplotë. Taha. Dhe këto janë dy gorma me fjalë shkputme. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Nuk ta kemi zbrit Kur'anin që ti të vuash me të. Çka kuptoi Umar Khatabi? Çka kishin thënë beduinët dhe arabët për Kur'anin që lexonte Muhamedi? Në atë moment, në ato kohë që zbriti surja Taha, pejgamberit i kishin ndodhur disa disfata. Dhe her pas here shikonin pejgamberin të ngrys dhe thoshin, ja çai bëri Kur'ani. E ka futur në hall Kur'ani. Dhe zbritej di Kur'an Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Nuk ta kemi zbrit me fjalë Kur'anin që ti të vuash me të. Mirë po Khatabi kuptoi çfarë? Që ky Kur'an jo vetëm me fjalë që s'pas ka zbrit me shkaktu probleme, po ka pas ka ardhur me shkaktu lumturi. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Përkundrazi ka ardhur për kujtim për ata që kanë frikë. Kanë frikë kë? E para kanë frikë sot. E dyta kanë frikë se shumë shpejt të kalojnë botën tjetër. E treta kanë frikë me fjalë pa vërtetë. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Përveç se për kujtim që dhe këtu e kuptoi Umar Khatabi që ka të bëjë me fjalë që s'kishte dëgjuar ndonjëherë, se ishin njohur shumë të mirë të oratorisë me fjalë të alegorisë, të metaforave të emrat, të aspektit letrar të gjuhës arabe. Ata e kishin, le të themi, e kishin arabishtën si puna ajri që thithin, e kishin në xhibilen, në natyrshmëri, dhe e kuptoi që s'ishte një fjalë njerëzore. Dhe me një herë me fjalë tek Umar Khatabi gjeti një pozicion të veçantë. Shkoi ke pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, u bë musliman. Shikoni reflektime një hershëm. E tha pejgamberi, pse po rini këtu mrena?
Se ishte fsheh pejgamberi në shtëpinë e Arqam ibn Abil Arqam. Pse po rini këtu mrena? Tha nuk jemi në hak? Po hajde dalim tha. Ta themi hakun. Mi pa edhe Hamza radhiyallahu anhu ardhi ishin po musliman. Edhe aty me fjalë ishte protesta e parë që ka ndodhur në histori. Dolën musliman dy rjeshta, në kryet dy rjeshtave, në një rjesht ishte Umar Khattabi, në rjeshtën tjetër ishte Hamzai. Dhe dolën me fjalë dolën Mekë. Aty e kuptuan Mekasit me fjalë që tashmë kësaj shoqërie ishte shtu një element i ri dhe i veçantë që ishte elementi reformues. Dhe aty e kuptuan se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tashmë ishte forcu dhe me fjalë nuk ishte gjë që e ndalon. Po kur e krijuan këtë përshtypje, u krijuan modelet që ne përmendëm pak më sipër dhe e kuptoi shoqëria që edhe ata që kishin dashur me u bë musliman dhe me u kthy të vërtetës, tashmë gjetën ku mbështetje. Se kishte pas me dhjetra për aty që donin me u bë musliman. Mi po kishin frikë, ama kur u kriju modeli, u kriju mbështetja, fillon njerëzit me një herë u kthyn me fat te këto modele për ta rrezatuar veten e tyre. Në rrafshin shoqëror. Po Mekka para se të vi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ishte e zhytur politeizëm. Arrite puna deri atje sa që njerëzit adhuronin idhuj që i gdhin me dorën e vet. Bukur, politeizëm. Veç kësaj me fjalë e merrni brumin e hurmave, bukur, i jepni formën e idhë dhe adhuronin. Vet Umar Khattabi radhiyallahu anhu thotë, i merrni me hurmat, i bënin brum, u jepnin formën, pastaj adhuronin. Dhe kur na merrte uria, pastaj hanim. Në aspektin me fjalë, ku ishte problemi? Problemi kryesor ishte se idhujtaria në Mekë ishte kthyr sistem. Ashtu si tauhidi është tauhid sistemi, reflekton në gjithë sistemin. Dhe këtë si musliman, në shumë raste ne si musliman tauhidin e paraqisim shumë partikular, shumë pjesë. Tauhidin si mizot kaq. Edhe ndajmë rububiu uluhiyes ma sifat dhe kaq. Tauhidi është jeta është tauhidi. Jeta, duhet ta reflektosh edhe këtu, e kupton? Ashtu siç edhe qelizat e fundit, gjaku shkojnë edhe këtu në maje, po ta pres del gjak, ashtu edhe tauhidi duhet reflekton gjithçka e kupton? Njeriu jeton me Zotin dhe e reflekton çdo sferë të jetës vet, individuale dhe shoqërore. Edhe shirku e kishte reflektuar ku ato idhujt Mekasit, veç asaj që i adhuronin, dhe për çdo fenomen natyror kishin vendosur nga një idhull, ata ishin kthyer në sistem. Si sistem ishte burim madhor me fjalë ardhur se kur vinin arabët në Mekë, çdo idhull i lënin kurbane me fjalë thesare. E kush i merrte këto thesare? I merrshin Mekasit. Po ishte kthyer në sistem shoqëror. Ishte kthyer në sistem me fjalë familjar, ishte kthyer në sistem ekonomik dhe bukur, pra me fjalë i gjithë sistemi ishte kthyer në çfarë? I gjithë shirku ishte kthyer në sistem. Do me tha përfytyroj me fjalë se deri ku kishte shkuar rrezatimi negativ i shirkut. Sistemi pers për shembull, kë kishte në boshtë? Kishte me fjalë madhnimin dhe adhurimin e Kisras. Gjithë me fjalë qytetarët ishin robërt e tij. Bizanti kishte në boshtë kë? Adhurimin e perandorit. Dhe kjo ishte kthyer e gjithë në sistem. Tash i përfytyroi Islami erdhi me tauhid që i bite i gjithë sistemit të ndryshoj komplet. I gjithë sistemi, pra në tauhidi, ka kupton? Erdhi për ta ndryshuar sistemin. Tash i merr për parasysh gjithë ato që thamë pak më sipër. Pra ne është shumë e rëndësishme, janë shumë të rëndësishme ato katër cilësi që ne përmendëm pak më sipër. Ndryshimi dhe reforma nuk vjen për ditë. Po kush lodhet? Ata që nuk dinë se ku më e marrin energjinë. 2. Ata që nuk dinë se pse falen. Pse adhurojnë, pse agjerojnë. A gjeni çash në vetvete? Rigjenerim i energjive për të vazhduar rrugën. Po zakati çash vetvete. Çfarë mesazhi jep me zakati? Ne jemi vëllezër dhe do ta mbështesim një tjetrin për çfarë? Ti është për hangër bukë? Jo. E mbështesim një tjetrin që të vazhdojmë misionin tonë reformues në tokë. Kjo është një nga mesazhet madhore të zakatit. Po namazi çfarë? Unë 5 herë ditë i them vetes time, Allahu më ndushëm, më jep fuqi që unë të vazhdoj rrugën time si reformator. Këto janë ato. Pra ne falemi, pra ne adhurojmë Zotin, për të vazhduar rrugën tonë faqe dhëut si reformator. Po pse falemi ne? Për të akumuluar sevape dhe për të larguar gjunave? A ka Zoti nevojë për namazin tonë? S'ka Zoti nevojë për namazin tonë. Dhe ai që ka parasysh këto katër cilësi e kupton që reforma jo vetëm që është e mundur, por shumë shpejt ka për të ndodhur, vetëm se duhet kohë. Punë të vazhdueshme dhe rezistencë. Dhe na mjafton ne modeli i pejgamberit alayhisalatu wassalam se si për 23 vjet me fjalë krijoja atë model reformator që e përhapi dritën e Zotit dhe ndryshoi sisteme pa pasoja negative, bukur, por që i bëri njerëzit ta shijojnë më një herë, në më pak se 40 vjet, si më thënë, u bë, si më thënë, Islami model qendror global. Na duhet profesor që ta njohim mirë këtë fe, të jemi të vetëdijshëm për pozitën që kemi në këtë fe, për pozitën që na ka dhënë Zoti në këtë tokë dhe pastaj ta reflektojmë natyrshëm edhe modelin e reformatorit. Zoti shpërblet. Allahu shpërblet. Dorëmish, folëm për besimin dhe reformat dhe në fakt ajo çka
profesori vuri theksin disa herë ishte që sejdja që ne i bëjmë Allahut bie në kundërshtim me shprehjet që nuk bëhemi, ose kjo shoqëri është e pamundur të ndryshojë. Përkundrazi, sejdja dhe adhurimi në përgjithësi që i dedikojmë Zotit janë dëshmi se ne jemi të reformueshëm, të ndryshueshëm, por gjithashtu edhe shoqëria, edhe le ta shprehim besimin ton duke dhënë modelin dhe ndikimin në ndryshimin dhe reformimin pozitiv të shoqërisë. Do të shpresoj që na ndoqet mirë ta kopshim. Selam aleikum. La